Një tjetër rreth rrotulli me kursitë plota i shtohet Tiranës, investimi i cili do të lehtësoj trafikun dhe lëvizjen e mjeteve. Gjatë një inspektimi të punimeve që ndodhen afërsi të digës së liçenit, kryebashkiaku Velia i tha se kështu i jepet zgjidhje një tjetër nyjeje problematike. Do ketë një mundësi që lirshëm të ecet në për trotuari, ose ato shtigjet e dhive që kishim më përpara, lirshëm të ecet në makinë në një rreth rrotullim që do jetë me dy kursi, ndërkohë që me zi gjendje e drejta e kalimit tek thesa që të shonte në drejtim të gardës ku ka pas qenë legalizimi, dhe sigurisht një shfryrje për gjithë zonën e digës që ka qenë një nga zonët më problematike të Tiranës. Velia i shtoi se në këtë zonë do të ndërtohet teatri modern i kukullave si dhe biblioteka kombëtare, e cila prej vitesh vuan mungesën e hapësirës. Gjysma e gardës i është dhënë bashkisë, një pjesë për këtë projekt, një pjesë për t'ia bashkuar parkut. Gjysma tjetër do të jetë teatri i madh i fëmijëve, pra ne do të largohemi nga ndërtesa që është në qendër Tiranës për të pasur një teatr modern në një projekt fantastik. Pjesa tjetër do të jetë për bibliotekën e qytetit, bibliotekën fak kombëtare. Velia i tha se janë investuar tek pishinat, fushat e kalçetos, kopshti zoologjik dhe më pas do të fillojë dhe kopshti botanik, duke i dhënë kështu një hov zhvillimi tek zona e liçenit.